Kjo është një aventurë që çdo njeri duhet ta provojë të paktën një herë në jetë. Një fundjavë e zakonshme u kthye në një përvojë të jashtëzakonshme, ku një grup miq u nisën nga Tirana drejt Vlorës, në kërkim të emocioneve ndryshe dhe kujtimeve që mbeten gjatë. Kemi një zhytje drejt. Përveç aktiviteteve të shumta që ofron Bregdeti, vendosëm të sfidonim veten në një eksperiencë unike, hedhjen me parashut, një sport sa i veçantë, aq edhe emocionues. Në Vlorë kontaktuam Jonathanin, një instruktor i apasionuar, i cili çdo ditë organizon hedhje nga 2 prej pikave më spektakolare, Mali Lapardhas dhe Llogaraja. Udhëtimi ynë nisi herët në mëngjes. Me makinë u ngjitëm drejt majës së malit të Lapardhas, një terren i egër dhe i bukur njëkohësisht. Rruga ngjitej mes kthesash dhe gjelbërimit, ndërsa çdo metër që fitonim në lartësi na afronte më shumë me aventurën që na priste. Në një lartësi prej rreth 2000 metrash mbi nivelin e detit, ndaluam për përgatitjet e fundit. Para çdo hedhjeje siguria është prioritet absolut. Kushtet atmosferike duhet jenë të përshtatshme, veçanërisht era, e cila duhet jetë konstante për të garantuar një nisje të sigurt dhe një fluturim të qëndrueshëm. Gjithçka bazohet tek rrymat e ajrit dhe çdo vendim merret me kujdes maksimal. Pamja që shfaqet nga ky lartësi është thjesht magjike. Nga njëra anë shtrihet deti jon me nuancat e tij të pafund me blu dhe qyteti Vlorës që duket i vogël nën këmbët tona. Nga ana tjetër fusha të pafundme dhe relievi malor krijojnë një kontrast mahnitës që të lë pa fjalë. Pas instruksioneve të detajuara nga Jonathani, erdhi momenti i shumë pritur. Njëri pas tjetrit nisëm hedhjen. Për të gjithë ne ishte hera e parë, dhe bashkë me entuziazmin e madh, ndjej edhe një dozë natyrshme frike. Momenti më sfidues ishte nisja, disa hapa vrap përpara, një hap drejt boshllëkut, dhe e papritur, parashuta hapet mbi kokë, duke të ngritur butësisht në ajër. Në ato çaste çdo ndjesi tjetër zhduket. Frika zëvendësohet nga një ndjesi lirie absolute. Fluturimi të dhuron një perspektivë krejt tjetër të botës, një qetësi e pazakontë, e ndërthurur me emocionin e fortë të adrenalinës. Çdo sekondë është një kujtim i gjallë. Fluturimi zgjat rreth 15 minuta, një udhëtim mes qiellit dhe tokës, ku koha duket sikur ndalon. Më pas ulja bëhet butësisht në Bregdetin e Vlorës, duke e mbyllur këtë eksperiencë në mënyrën më të bukur të mundshme. Kjo nuk është thjesht një aventurë, është një përballje me frikën, një shpërthim emocionesh dhe një kujtim që mbetet për gjithmonë. Shpresojmë që përmes këtij rrëfimi edhe ju ta keni përjetuar sadopak këtë udhëtim me ne
dhe ndoshta një ditë ta provoni vetë. Perfekt, ishte super.